sot momenti i përcjelljes në banesën e fundit? Na erdhi keq që unë morëm me vesh për humjen e Paulinit. Ai arriti kur që puna e Sabajit që ndodhi, ishte i lodhun, ai do të më ardhë atje, ne i thamë mos hajde, se jena në në vend tënd, si më dhe, kishte dëshirë, por kalunin të mund të muj gati banë që pa vdek Sabaj, edhe ndërroi jetë edhe Paulini, një portier që nuk i ka ardhë Shkodrës s'do t'i vinë. Unë kam ba një listë shu prej portierave që ish, unë Dot Tahirin nuk e kam njofë, se kam kenë shumë i vogël, por mas Dot Tahirit kanë ardhë me të nutat, e ba me përmend emrat një 24, si ky nuk ka, nuk ka hinë kush në portë. Ka kenë një portier që ka pas synin, ka pas trimnin, ka pas egun, ka pas shoqninë i dashtën, i kanshëm, kena kalu shumë mirë me të, nëpër hotele, nëpër raze, me thethe, ka kenë shumë atë, mirë po, biografia la, po, po, po u bon Paulini edhe herë më i mirë, e, pat fatin e keq, që me, me të mrapa, si me thanë, ai vazhdoi me trajneri me, me Vllaznin për disa vite me radhë, derisa e la atëherë. Familja atyne kanë hek një, ka ik një, një, një djalë i mirë, një burrë, bashkëshort, babë, i kandshëm, i lezetshëm, na vjen keq, se kena kenë moshatarë, po unë dy vjetë që jam me te, edhe na ka ecë shumë muhabeti me te. Ai ka kenë një portier trim, e majnë mend në Korçë, ishte thy këtë gishtin e madh, e në allçi me allçi lujti në Korçë. Imagjinoj edhe shi çfarë egut ka pasë për futbollin, futbollin shkodran. Çka të them tjetër, duhet shumë, duhet... Katër kolosët e futbollit shkodran, Rragami, Bizja dhe Skënderi janë katër kolosët më të mëdhenj që ikën, sidomos të atëre mrena dy vjetëve, si me thonë, se dini ka dhe vjetë që ka ikë, e, janë pa arritshëm, por gjithkush ka, për shembull, kap Zen Rragamin, ka kenë për gjujtjet standarde, kap Din Zhega i ajrit e i tokës me kokë, Saba Bizi i ka vu kapak, Paulin Noja nuk i vjen ma Shkodrës. Që me folë ma tepër për të.